Banorët e Laprakës së bashku me ata të Pesmajt bllokuan rrugën te ish-sheshi Shqiponja, duke ndalur për disa minuta e qarkullimin automjeteve. Të shqetësuar se shumë shpejt fadroma do të shembin banesat e tyre, të cilat preken nga projekti unazës së madhe dhe ai rindërtimit, banorët u mblodhën këtë të shtunë në protest dhe paralajmëruan kryeministrin Rama dhe kryebashkiakun Veliaj se protestën do ta zhvendosin para banesave të tyre, në rast se ata nuk e marrin parasysh kërkesat. Nuk dojnë që të sjellin protestën të shtëpia jote, që të dëgjoje çuni jot zaho, ankesat, problemet dhe poshtrit që i bëni ju sot. Nëse ti do të bësh arrogant, ne do të sjellim protestën të shtëpia jote. Në zona tjera keni bërë që keni dash, në zonën e Laprakës do ju has sharra ngoshtë. Siç do ju has edhe në zonën e 5 majit. Hajde një ullu, një gjenë një zidhje. Pushtetare, parlamentare, ju gjithë poshtë të shqiri pa bash. Kini menjën e thjerni menjën. Ku lashoni, ku po lashoni? Fëmijët shtëpitet të cilve u janë planifikuar për të shembur, kanë një thirje për kryeministrin Rama. Dua t'i them që mos me prish shtëpit. Shambur, avogë! Vjen nga potuaj se fare kjo. Shikoje një herë mirë. Rina. Ja, shikoje një, se është në mesin e rrugës. Ja, Protestës i shenjë solidarizimi, ju bashkua edhe një banor i zonës së Astirit, i cili i tregon me dhimbje se si fadromat ja shembën të gjithë mundin e 20 viteve migracion. 20 vjet në migracion, do të flas se çfarë përjetova kur më shemb gjithë jeta para syve. Zgjohesha në orën 6 të mëngjesit dhe i shija fëmijët e mi, gruan time, familjen time, që flinin dhe qaja. Qaja, sepse e quisha vetën kriminel. Kom frik nga varin ku të mvim vdekja se së më pranon, thjesht se zbora ato që kanë barë 98% popullit Tiranës, 1 milion banor, nuk bora krim dhe korupcion. Ndërkohë, banorët paralajmëruan se protesta do të zhvendoset ditën e hënë te 5 maj.